Sirve. Kaq. Hala jemi. Ndaj duart trokitën atje për argumentin që dashon apo ja futëm kohë. Hala jemi la. Po kush mund mendoj un çfarë problemi ke se marr vesh? La. Ja mendoj argument, ja fakte, ja. Shumë mirë, këtë kam qef. Këtë mendoj. Po kështu jam zoti, me bosh shoqni. A, po ku e një shoqin ti me ti o djallë po i... Mi arën gjithë kletë këtë për shoqin, sa asë më një pasë njof, d'akord? Për shoqin. Edhe nuk të kam përshir njërës. E po, me po ftyrën të anët vërtit. Ska shoqëri këtu unë, o djallë. Shio, shio. Shoqëri këtu s'kam. Shio, këtë jo. Tu s'kam shoqëri unë, se ditë kam qëndruar vetë këtu, d'akord? Të një ullu edhe. Po shiet, qëfar e smik të kje pas? Për kohën që... Graciano, ka mundësi se me të e mbylla? Se mbylla me? Se s'dua? Ki fillu tash prej ushtarës, më mënu më bëk ishe... Po ku që e ti, më dua unë të këtë e përgjigje? Po si jam gata unë që të gjoni e në këtë e përgjigje? Më këtë e përgjigje? Me mua ke folu për bashkë. Jo, se kam mbyllur, tani nuk dua të flasë më. Prap që ndonë ushtarë. Të mendosh ashtu. Vazhdo mendo. Po ti çfarja? Po ti je ushtar vetë, ma. Ti po unë jam. Tregon mua ushtarin ti. Po i ko meriton. Ti seriozisht. Ski asnjë lloj argumenti në ato që e thu. As më intereson fare çfarë mendon ti se je i fundit për të folur për argumente. Njëna prej njëni prej njerëzve vetëm që jenë në botë, viktimizohesh. Me disa argumente, mësoj edhe përdori. Viktimizohesh, gjana të tua, cila... Unë e kur bine këto se ku mbo. Viktimizimin se ku mbo, s'ku më përdor gjëra për jetës si me dalë për vetës. Dhe të tjera, dhe të tjera. Po kjo është. Që po të dashi premtim që zomerem të ja. Dua të riqet si, se kësu e ndjek, edhe të kalë. Këtë premtim, shio. Vazhdo tani. Shio. Gjithë një kocë të tjetër. Po sa, që pas ke pas me mgodin, gjdo mënyrë e zemre. Po na kina nejt bashkë. Po ndoshta se ke marrë drejt për drejt gotit. Jëmë të folë, mana. Po ta kupton, po ta kupton se ke marrë nga personat tjere.